Rikthehemi live në program, ora shënon 7:33 minuta. Miq të dashur, tani sikur se ju tham, kryefjala e ditës janë zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje është votuar dje, por nëse do të marrim vesh se Trump do të vazhdojë të qëndrojë kryet të shtëpisë së bardh apo do të zëvendësohet nga Joe Biden, do duhet të presim pak sepse ndryshe nga zgjedhjet e kaluara, këtë herë për shkak se votimi ka qenë në numër i madh, votat të kryera me post do duhet pak kohë të numërojnë sepse kanë qenë shumë. Megjithatë, ju përdisuam pak më herët me rezultatet deri më tani, duket se kandidati demokrat Joe Biden ruan ende në orët e parë të mëngjesit për në avantazhin ndaj rivalit të tij, presidentit aktual të Shteteve të Bashkuara Donald Trump. Për të mësuar më shumë edhe një përditësim që na vjen i freskët, ne lidhemi tani me zyrën e Amerikës, na pret atje kolegu Ilir Ikonomi. Përshëndetje Ilir. Mirëmëngjes Ilir. Përshëndetje koleg. Këtu ora është 1:35 e mëngjesit. Dhe ndërkohë ti ke qenë përgjatë gjithkohës në monitorim të situatës, apo jo, na trego pak? Kam qenë në monitorim të situatës, nuk kam fjetur fare po thuaj se. Dhe ndoshta nuk do të fteshe edhe në vim. Kjo është një natë krejtësisht krejt e veçantë dhe unë po mbaj disa letra në duar për t'ju thënë disa gjëra interesante që duhet i lexoj nga letra në fakt. Ilir, do të na thuash si është situata aktualisht edhe pse është herët për të folur për fituese dhe besoj që do duhet kohë në lidhje edhe me numrimin e votave paraprake që janë bërë deri të hënën, por edhe me numrimin e votave të bërë me post edhe të shtetet ndryshme që kanë rregulla dhe metodologji të ndryshme. Po, është e vërtetë, është një hartë komplikuar, një numërim i komplikuar për arsye se ka tre lloj votuesish, votues që votuan personalisht para që shkuan sot, më falni, dje se gjithmonë mendoj. Po, më shqetëson. 3 nëntor. Votues që kishin marrë pjesë në votimet e hershme, pra që kishin shkuar në qendrat e votimit dhe kishin hedhur votën herët, dhe të tillë që votuan me post, si puna ime për shkak, njerëz që kishin marrë akun e koronavirusit dhe hodhën flet votimin me post. Dhe prandaj komplikohet votimi. Disa shtete siç është Florida për shembull, ose Arizona, Carolina e Veriut, votimi bëhet me shpejtësi, ata kanë eksperiencë, kanë pajisje moderne për votimin. Dhe jo vetëm kaq, por e kanë filluar votimin shumë herët, më falni, numërimin shumë herët. Për shembull, numërimi atje mund të fillojë 2 javë përpara, nëse ka letra të ardhura me postë, ato numërohen më njëherë dhe futen në një server special dhe super sekret që hapet vetëm pas mbylljes së qendrave të votimit. Ndërsa në shtetet më veriore, siç është Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, ka një procedurë tjetër, votimi, numërimi i votave fillon ditën e votimit, pra relativisht vonë, dhe ka qarqe që janë që e fillojnë votimin madje edhe ditën tjetër, pra ditën e sotme, dhe që do të duhet një farë kohe për të numëruar votat. Dhe këto janë shtetet pikërisht ku luftohet sot. Janë disa shtete shumë të rëndësishme, siç është Michigani, siç është Pennsylvania, siç është Wisconsin, e të tjera. Pikërisht këto shtete që janë të ngadalta në numërim, shtetet e ngadalta i quajnë. Dhe prandaj do duhet të presim ajo që thatë ju. Deri më tani si është parë në një farë mënyrë trendi për sa edhe është mundur që të numërohet? Po pikërisht këtu është vështirësia, nuk mund të flasim dot për trend. Por shoqë, ne kemi një tabelë këtu prapa ku shikoni ju 210 për Bidenin, 136 për Trumpin, por kjo nuk do të thotë ende asgjë, pa u numëruar ato shtete që unë përmenda dhe që kanë shumë vota elektorale. Aty përmbyset në një farë mënyrë rezultati sido që të ketë qenë deri në atë moment apo jo? E vërtetë është, po unë do të desha të rriqa vëmendjen të disa zhvillime që kanë ndodhur rreth gjysmore përpara se ne të lidheshim. Po, na thuaj. Ndërkohë që gara zgjedhore po ashpërsohej, pra ku kandidatët përpiqeshin të fitonin vota elektorale, kandidati Biden foli përpara mbështetësve, bëri një deklaratë, tha: "Ndihemi mirë për pozicionin që kemi deri tani, e dim se për shkak të votimeve të hershme të papara, të paprecedent, do të duhet të presim ca." A i shprehu besimin se do të fitoj Pennsylvania, që është një shtet mjaft i rëndësishëm, dhe që mund të përcaktoj si shtan fituesin e zgjedhjeve, tha: "Kini besim, bani shpresën gjallë, ne do ta fitojmë këtë garë." I bëri komentet nga rezidenca e tij në shtetin Delaware. Më njëherë përgjigjet Trump në Twitter, bën një deklaratë. Ai tha:
u drejtohet mbështesve në titër e tha jemi shumë më përpara për ata po përpiqen të vjedhin zgjedhjet. Ne nuk do të lejojmë ata kur ta bëjnë këtë. Votat nuk mund të hidhen pasi të janë mbyllur qendrat e votimit. Unë do të bëj një deklaratë, një fitore e madhe. Kjo pra ishte deklarata e zotit Trump. Ai thot unë do të bëj një deklaratë, ne po presim që ai ta bëjë deklaratën dhe të shikojmë se cilat janë pretendimet e tij, pra cilat janë ato qendra votimi ku siç thot ai është votuar edhe pasi janë mbyllur qendrat e votimit. Tani të shikojmë se sa se cila është deklarata e tij. Përgjigjet zoti Biden, nuk është vendi as për mua, as për Donald Trumpin të shpall fituesin e këtyre zgjedhësve. U takon votuesit ta zgjedhin fituesin. Pra, siç e shikoni, ka një lloj tensionimi në këto minutat e fundit të situatës, ndërkohë që vazhdon numërimi. Do të them se un kam qenë në këtë vend për një kohë shumë të gjatë. Edhe vështirë të kujtoj në një rast ku t'jenë bërë deklarata të tilla nga kandidatët për para se të përfundoj numërimi. Që duken dhe i dyku të nxituara për shkak të numërimit të drejtanishëm, që thotë ende është e pa qartë situata dhe përgjithsisht nuk janë deklaruar më herët. Sidomos i referojmë pozitivizmit të kandidatit dhe presidentit aktual Trump. Do të thonë, gjithë puna është tek shtetet veriore, tek ato shtetet që unë përmenda, ku nuk ka një rezultat ende të votimit dhe ku analistët u kanë thënë njerëz, do të thonë, audiencës që prisni, jini të duruar se ende nuk ka përfunduar numërimi, ende nuk mund të shpallet një fitues për këtë zgjedhje. Do të desha të kujtoj se në Amerikë fituesi parashikohet ose fituesi në shtetet veçanta parashikohet nga organizatat mediatike, sepse nuk ka një komision qendror të themi të zgjedhjeve siç ka në Shqipëri. Secili shtet ka një board të zgjedhjeve siç e quajnë ata, dhe janë organizata mediatike si Associated Press për shembull, të cilat e marrin informacionin nga këto borde zgjedhore, edhe bëjnë projeksionet në qendër në Washington dhe aty e përpunojnë, dhe aty ka një zyrë të veçantë ku janë ata që quhen përcaktues të parashikues të fituesve. Këta janë gazetarë, si unë dhe ju, dhe pasi bëjnë një analizë të përgjithshme të votave që janë hedhur, që janë numëruar, dhe të atyre që nuk janë numëruar, po që nuk kanë shumë rëndësi në përcaktimin e rezultatit, ata janë gati të shpallin fituesit. Kështu është procesi në Amerikë, pra nuk ka një, si do është një bord qëndror. E qartë. Ilir, ndërkohë përgjatë kohës së votimeve pati dhe disi tensione dhe incidente të ndodhura midis fanatikëve, le themi në një farë mënyrë mbështetës të Biden apo të Trump. Ka patur, por nuk kanë qenë të rëndësishme. Pati një lloj shqetësimi se këto do të vazhdonin. Mirë po, me thënë drejtën, nuk kanë qenë aq problematike. Edhe sonte, për shembull, përpara shtëpisë bardhë, dhe mblodh një grup njerëzish, kishte me dystyre përkrahës të dyja palëve. Kishte përkrahës të Bidenit, kishte përkrahës të Trumpit. Kryesisht ishin përkrahës të kandidatit Biden. Patë një lloj konfrontimi të shkurtër me policinë, jo ndonjë gjë e madhe, si ato që kemi parë në demonstratat e verës. U arrestuan 2-3 persona sipas NBC News, nësa kam lexuar dhe kaq. Kaloi shpejt. Sigurisht ne do të presim të shikojmë shpejt për të thënë, kuptohet, nëse sigurisht do të vazhdojnë incidentet të tilla. I gjithë procesi zgjedhor përgjithsisht shoqërohet nga të tilla incidente. Fal zotit nuk janë aq të rëndësishme dhe aq me zarar nga Karolina e Veriut. Donald Trump deklaroi se në mandatin e tij të dytë, nëse do e fitoj, do të thajmë kënetën Washingtonit, do të shpëtojmë ëndrrën amerikane dhe mbi gjitha, ai e vuri theksin tek një rimëkëmbje ekonomike në mes të kësaj pandemie, duke premtuar se do të shpërndajmë në masë vaksinën kundër koronavirusit brenda disa javësh. Do na tregosh pak, Ilir, sa e besojnë në Amerikë këtë premtim se është i mundur të mbahet, dhe një premtim që duket se po e dëgjon dhe shpreson e gjithë bota, duke përfshirë këtu edhe vendin tonë, që në fakt vaksina do të dalë në Amerikë shumë shpejt. E kam parasysh interesimin vaksinën, edhe në Shqipëri flitet natyrisht shumë për pa diskutim për vaksinën, por sigurisht presidenti Trump e ka përsëritur shpesh që ne mund ta kemi vaksinën deri në zgjedhje, pra deri në 3 nëntor, gjë që rezultoi se nuk ndodhi, por ishte si thua një parashikim që ai bëri, nuk ishte diçka
vendimtare, kuptohet, nuk ishte një deklaratë përfundimtare, sepse deklaratat përfundimtare ja u ka lënë shkencëtarëve, dhe shkencëtarët kanë thënë që një vaksin nuk mund të jetë gati deri në fillim të vitit tjetër. Po edhe nëse vaksina është gati në fillim të vitit tjetër, problemi i madh që e ka shtuar edhe presidenti Trump dhe të tjerë është se në sa doza do të prodhohet kjo vaksinë për të vaksinuar të themi një pjesë të mirë të popullatës, është e vështirë të thuhet. Së dyti, ka shumë njerëz që nuk besojnë tek një vaksinë, për arsye të gjithë këtyre debateve që janë shkaktuar që ka pasur gjatë kësaj kohe. Dhe ka shkencëtarë që thonë që një vaksinë të jetë e provuar, e mirë, duhet të kalojnë disa muaj, duhet të kalojnë ndoshta më shumë se kaq për të padur një vaksinë të provuar shkencërisht. Kështu që edhe kjo është një çështje debatesh në Amerikë, por gjithsesi dua të them që në gjithë botën fakt është e vërtetë, është dua të them gjithsesi që një vaksinë nuk mund të jetë gati para fundit, domethënë në para fillimit të vitit 2021. Ndërkohë, nga ana tjetër Biden nga Cleveland tha se do të mjaftonte të fitonin dhe të mundin presidentin Trump për t'ia dalë mbanë luftës me koronavirusin. Po, dhe në fakt të zgjedhje janë një referendum për presidentin Trump, qoftë për njerëzit e Bidenit, qoftë për fushatën Biden, qoftë edhe për fushatën Trump. Nga të dyja palët shihen si një referendum për deklaratat për Trumpin, për presidentin Trump. Por secili ka argumentet e tij. Për shembull, presidentin Trump pretendon që ai e luftoi virusin me sa mundi dhe ka arritur rezultate në luftimin e virusit. Ndërsa Bideni thotë që çdo gjë ka qenë një katastrofë. Ne kemi 230.000 të vdekur. Besueshmëria ndaj çdo deklarate të dyve do të mbetet për të parë në vijim të numrimit, duke parë edhe se kush do të jetë fituesi, ajo do të përcaktojë edhe teza faktor, e cilit u besua më shumë. Shkojmë në Michigan se duket se ka një rëndësi të veçantë ai vend aktualisht për këto zgjedhje. Ka qenë roli i shqiptarëve decisiv si andar, na trego pak. Po, ka disa zëra që thonë se shqiptarët janë, do më thonë, mund të luaj një rol të rëndësishëm në këto zgjedhje, për arsye se janë bëhet fjalë për 34.000 shqiptarë, mirë po, ne nuk kemi statistika të sigurta, si thua, përfundimtare që të vërtetojnë që janë vërtet kaq shumë shqiptarë në Michigan, po nëse janë vërtet 34.000, kjo është një shifër goxha e madhe, dhe ata mund të ndikojnë në zgjedhje. Sigurisht mund të ndikojnë në favor të një kandidati, por edhe në favor të një kandidati tjetër. Por në mos për faktorin shqiptar, aty ka një lloj rëndësie, duke qenë se Donald Trump e përfundoi, e mbylli fushatën e tij pikërisht në Grand Rapids, Michigan, që është një përsëritje e finales vitit 2016 në një shtet që në fakt duhet të ishte fituar nga Hillary Clinton aso kohë. Pse është kaq i rëndësishëm ky Michigani? Është i rëndësishëm sepse Michigani, si thua, varet në fije të perit. Trumpi vërtet e fitoi atë në vitin 2016, por e fitoi me shumë pak më tepër vota, domethënë diku te 1% të votave. Dhe të fitosh 1% të votave në vitin 2016, kjo tregon se ai ka qenë një shtet që kësaj radhe ishte mund të ishte problem për zotin Trump, dhe ai është rikthyer në Michigan shumë herë për të bërë fushatë aty. Sigurisht jemi në një fazë kur akoma nuk dim gjë, sepse Michigani është ndër ato shtete që numërojnë ngadalë. Dhe ndërkohë këtë mëngjes, këtë mbrëmje në Amerikë ka patur ndonjë sondazh të fundit, të freskët që është bërë në lidhje me pikët edhe diferencën që dy kandidatët kanë ndaj njëri tjetrit, duke konsideruar që pak para votimeve ka qenë nën presidenti Biden ai që kryesonte me pak pikë krahasimisht me Trumpin. Jo, unë mendoj që kjo periudhë e sondazheve ka mbaruar sepse ka filluar faza e numërimit të votave, që është shumë më saktë se sa sondazhet. Ndërkaq ne dimë që sondazhet na kanë zhgënjur ose nuk na kanë thënë të vërtetën në zgjedhjet e 2016-s, dhe analistët sot mbështeten shumë më pak te sondazhet se sa mbështeteshin në vitin 2016, kur u provua që ato ishin një fiasko. Edhe sot kur bëheshin rezultatet, pra ditët e fundit, kur bëheshin kalkulimet nga analistët, ata gjithmonë e shikonin
e përsinë Bidenit, për shkakun kur thuash që Bideni është 8 pikë përpara, shikonin me një grain of salt, si thon amerikanët, me një lloj dyshimi, me një kokër kripe i themi ne këtu në Amerikë, pra me një lloj dyshimi sepse rezultatet ato sondazhet na gënyen një herë, prandaj pse duhet i besojmë kësaj herë. Ilir, e para ti nuk dukesh, e di se dukesh sikur ke fjetur 12 orë, domethënë ja që freskët edhe të super. Komplimentojmë shumë. Po detyra e gazetarit dhe në fakt një ndër kënaqësitë dhe satisfaksionet e këtij profesioni është pikërisht janë pikërisht këto momente. Po tani ne referohemi dy diplomatëve tan, Fatos Tarifa dhe Agim Nesho, që në fakt të dy ish ambasadorë Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas tyre fitore e kandidatit Biden do të cilte një vëmendje më të madhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Ballkanit Perëndimor edhe faktorit shqiptar. Sipas tyre kandidati Biden është njohës i mirë i Ballkanit edhe ka një historik pozitiv të marrëdhënieve me shqiptarët. Do të cilte një forcim të frymës euroatlantike edhe të marrëdhënieve të vendeve aleate të Ballkanit, duke përfshirë këtu edhe Shqipërinë edhe Kosovën. Tani do të ndajë të njëjtin mendim edhe ti? Jo, unë nuk jam shumë për ide të tilla. Mendimi im është më preciz, është se Amerika, kur bën kalkulimet e politikës do të sajtë jashme, niset nga, si thosh, nga konsiderata geostrategjike, se sa nga konsiderata se për cilin ka simpati, si thosh, për cilin shtet ka simpati ky ose ai kandidat. Le të marrim një shembull, shembullin e një marrëveshje të mundshme Kosovë-Serbi, që zoti Trump u bë një sponsor mjaft i rëndësishëm kohët e fundit, siç dihet, në 4 shtator ai solli në Washington udhëheqësit e dy vendeve, por kjo nisëm e filluar prej tij, ka filluar në fakt në janar të vitit 2018, kur ai dërgoi letra udhëheqësve të dy vendeve, presidentit Thaçi dhe presidentit Vučić. Çfarë ndodhi? Presidenti Trump e ngriti stekën lart për Kosovën, më lart se sa Bashkimi Evropian, të themi në një farë kuptimi, dhe detyron tani çdo administratë e ardhshme që ta ketë parasysh këtë gjë, qoftë presidenti Trump nëse vazhdon të jetë në pushtet, qoftë ai që mund të vinë në pushtet, zoti Biden, nëse vjen në pushtet. Kështu që unë mendoj se konsiderata në këtë rast ishte geostrategjike, geopolitike më shumë se sa personale, në kuptimin që Shtetet e Bashkuara shikojnë se në Ballkanin Perëndimor po deporton Kina, po deporton Rusia dhe për të luftuar influencën kineze dhe ruse në Ballkanin Perëndimor, presidenti Trump u angazhua me këtë nisëm kaq të rëndësishme. Pra unë nuk shikoj preferencat personale të njërit kandidat ndaj shqiptarëve, të themi, pra se të ashtë kushit do më shumë shqiptarët ky ose ai kandidat. Politika e jashtme amerikane ka objektiva që nisën nga këto lloj konsideratash që përmendat. E qartë, Ilir, me gjithë informacionin që ti ke, edhe pse sqarove qartazi mënyrën se si do të procedohet në vijim me numrimin e votave, do tjetë një vënd përcaktues, mendon ai trendit në vijim dhe sa kohë do duhet për afërsisht për të qënë disi më të qartë se nga po shkon edhe peshorja? Është diskutuar Florida si një element tregues nëse fitohet? Nuk, do më thëmë Florida ka rëndësinë e saj, është një shtet mjaft i rëndësishëm, po ende nuk kemi përfunduar me ato shtetet që ne i quajmë shtetet lëkundura, shtetet fush betejë që janë Pennsylvania, siç thash, Michigani, Wisconsin dhe të tjera. Kështu që ende është herët ta them këtë gjë. Domethënë këtë nuk e them dot asun, dhe nuk e them dot as analist më të mirë, as domethënë njerëz që i vëzhgojnë nga shumë afër zgjedhjet, sepse misteri këtu është një gjë e vetme, një dhe një e vetme, që është numërimi i votave në këto shtete. Pa përfunduar numërimin në këto shtete, nuk mund të flitet se çfarë mund të ndodhë. Le të themi për shembull që numërimi ka përfunduar në Michigan, por njëra palë ka ngritur pa dinë ndaj tjetrës për të themi një parregullsi ose një manipulim ose një gjë tjetër.
Dhe kjo do të kërkonte ditë të tëra që ta zgjidhnin çështjen në gjykatat, kështu që është e pamundur të flitet që është tani. Këtu nuk merr ka kuptim shpreha që fituesi nuk kontestohet. Megjithatë, e fundit për këtë lidhje Ilir, edhe do të lëm ndoshta të pushosh pak fare. Mediat më të mëdha prej kohësh janë ndara në fakt në dhe të pozicionuara në qendrimet e tyre. Ne do zgjidhnim The Economist që në fakt citojmë The Economist që në fakt është në favor të Bidenit. Joe Biden, shkruan The Economist, nuk është një kurë për plagët e Amerikës, por ai është një lider që do të rikthente qëndrueshmërinë dhe civilizimin në shtëpinë e bardhë. Është i përgatitur për të filluar detyrën e gjatë të vështirë për të bashkuar sërish vendin. Nga ana tjetër, Trump ka bërë pak në rolin e tij si kreu i Amerikës, vendit më të fuqishëm në botë. Ai dhe administrata e tij mund të kërkojnë pjesën e tyre të fitoreve dhe humbjeve politike, ashtu si administratat para tyre. Por si rojtari i vlerave të Amerikës, ndërgjegjja e kombit dhe zëri i Amerikës në botë, ai ka dështuar. Tani Ilir, për ty, përpos bindjeve të tua personale politike, po edhe për te konfliktit që zyra Amerikës pati me zotin Trump, kush është më i mirë? Kjo është pyetje interesante. Së pari, unë nuk shpreh preferencat e mia, nuk them se për kë kam votuar, kjo do të ishte krejtësisht jo etike, pa diskutim. Kush është më i mirë për Amerikën? Po për atë që thatë ju, dhe më thonë, Ekonomisti është një media e caktuar, një medium i caktuar, por ka mediumet të tjera që kanë diametralisht pikpamjen e kundërt me Ekonomistin. Dhe unë i them gjithmonë njerëzve, hajde një pyesni Amerikanës e çfarë mendojnë. E vërtet. Duhet vini në Amerikë dhe të pyesni për krasit dhe zotit Trump se çfarë mendojnë. E vërtet. Dhe mendoj që mirë do ishte që të vinim, ta bënim një qiro të Amerikë. Jo, të ishte mirë. Po kur shikoni për shkakun që vendi është i ndarë, si thua, gati për gjysëm, kjo tregon se ka një shumicë njerëz, është gjysma e njerëzve të themi, ndoshta më shumë, ndoshta më pak, që përkrahin zotin Trump për një arsye të caktuar. Siç ndodh normalisht. Ndodh normalisht. Faleminderit shumë që ishe këtë mëngjes me ne. Dhe mbrëmje për ty. E themi sërish. Gjithë të mirat punë të mbar, edhe sa më pak lodhje. Ishim në lidhje këtë mëngjes me Zyrën e Amerikës me kolegun Ilir Ekonomi për të na dhënë një panoramë të qartë. Mediat ndërkombëtare janë duke përditësuar informacionin. Shpeshherë është vështirë për të kuptuar se çfarë po ndodh dhe ku jemi me rezultatin deri më tani. Për këtë arsye morëm edhe një informacion këtë mëngjes në fillim programit. Detajuar, po që duket se do duhet të presim shumë derisa të shuhet kërcëria dhe kurioziteti jon në lidhje me fituesin e zgjedhjeve në Amerikë.